Unë jam Fationale, unë zbashku me shokët e mi Erjonin, Ermalin dhe Shërimin, kemi marrë pjesë në një pontori të podiumit, ku aty përveç që kemi mësuar për vete si të lobojmë dhe të gjejmë një zgjidhje sa më të mirë dhe sa më të lehtë, ne kemi fituar edhe një shumë për 1000 eurosh, ku falenderojmë UNICEF Innovations Labs Kosovo, ku përmes asaj shume ne kemi ndriçu rrugën Njazi Gashi dhe Agim Saminalli, rrugë e cila është mjaft e frekuentuar nga shumë të rinj dhe shumë qytetarë tjerë. Si kryetari i fshatit vazhdimisht marr kërkesa të ndryshme nga qytetarët të gjitha moshave dhe gjinive, mirë po ajo që kam kalon për shtypje është kërkesa e këtyne fëmijëve, të cilët kanë bo një kërkesë për ndryshimin e rrugëve edhe në përlagje. Ka ardhë mirë shumë edhe nga shoqata, mendoj nga UNICEF-i, nga Kosovo Innovation Labs, që e ka pranu këtë projekt nga këta fëmi, të cilët kanë punu ngushtë me profesorët e tyre. Që është një rrugë gojja e frekuentume nga fëmijët, por edhe nga flesht, nga gjitha grupë moshat, dhe pa tjetër se siguria e tyre gjatë levizis tani dhe tjetë edhe më madhe edhe në kohët e mbrëmis. Është një projekt që vërtet i ka inovit fshatit tonë Krushë e Madhe, sepse si që dinë kjo rrugë ka shumë banorë dhe sidomos shumë fëmijë tim, dhe si pasoj e terit e madhe dhe shpesherë dhe munges e dritës, fëmijët kanë pas vështërsi më shkon shkollë, sidomos në pas ditë ose në orët e vona, nga sezonës e dimrit. Kjo është një projekt që vërtet i ndihmon qytetarët e Krushës Madhe, sepse i bën dritë. Drita është zhvillim, drita mbunë në rësirën, prandaj na jemi shumë të kënaqur me punën që është arritë. Prej që kanë dalë dritat, lirë më sigur në këtë rrugë. Rruga është Njazi Gashi. Se këto drita e konë shumë të nevojshme, falemenderoj të gjithëve për kontributin që e kini bërë. Shumë e lumtë që na keni qitë drita në fshatin tonë, sepse kur po vinë nga shkolla, është shumë e rësirë dhe ne po fiksohemi. Ndoshta ne, kampanja drita ime, nuk kemi arrit me bo diqka shumë të madhe, por mbi gjitha sot po shohim jonë të rinë edhe sigurin e fëmijëve për lëvizin këtë rrugë. Edhe mendoj se si rinë, kom bo diqka shumë të vogël, por shumë të rëndësishme për vendin ti. Falim.